Nuk kanë zgjatur shumë grindjet mes Partisë Demokratike dhe Partisë Lëvizja Legalitetit, e cila kërcënoi se do të largohej nga koalicioni Bashkimi për Fitore nëse deputeti Sali Shehu do të dilte nga grupi I saj parlamentar. Sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike Ridvan Bode nuk ka pranuar acarimin e marrëdhënieve me legalistët dhe ka lënë të kuptohet se është arritur kompromisi. Palët në konflikt janë referuar në këtë rast statutit dhe marrëveshjes para elektorale. Partia Demokratike ka një statut që lejon antarët e saj të jenë dhe antarët partive që nuk janë në konkurrencë politike nga pamje kundërshtive programore me të. Dhe për zotin Sali Shehu, çfarë zgjidhje do të jepet? Ai do të vazhdojë të jetë antar kështu vetëm antar Partisë Demokratike? Sali Shehu është antar I grupit parlamentar të Partisë Lëvizje Legalitetit. Dhe antar kështu vetëm antar të PD-s. Dhe është zgjedhur antar I Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Dhe kjo do ju çojë në çajin e koalicionit apo jo? Absolutisht jo. Zoti Bode e ka quajtur të mbyllur këtë çështje kur ka thënë se opozita do të paraqitet në Bruksel si koalicion I përfaqësuar nga të pesë drejtuesit e saj.